Fluturo larg, Stanley, je i lirë. Djalosh, e ke futur veten në telashe. Mos harrova të fshij rrotat nga balta? Shoferi i McQueenit mbërriti në Kaliforni, por McQueen mungonte. Vetëtima McQueen është raportuar i zhdukur. Gara e parashikuar për të vendosur fitues. Sponsorat u prononcuan, as që e kanë idenë se ku është. はい、マクイーン選手は現在行方がわからないという情報が入ってきました。 Shpresoj që vetëtima të jetë në rregull. Do më vinte keq nëse do i ndodhte gjë. Të gjithë po bëjnë të njëjtën pyetje. Ku ndodhet vetëtima McQueen? Çfarë gjumi? Ku ndodhem?